atmosferë e bukur këtu në sall. Dhe më në fund un jam e lirë tani të them një emër që mezi e presin të gjithë. Dhe në fakt ky emër është bërë sinonim i ndryshimit. E kam fjalën për këtë tjetër, përveç se për grupin The Shbëlsh. Meritoj, duhet më kishte pas një televizion tjetër, por nuk e arritën. Atëherë pra, ky është emisioni imi 7372. Kush e man men? Kam kënaqësinë. Dhe dhe është të mëshme. Është të mëshme. Është publiku im, është publiku më vdesin gjithë për mu. Lejni më njanë kofshën e gjelit, hiqeni nga goje, lejni kalamajt të qajnë në dhomën, sepse kam dalu në televizor. Edhe... Do kem rastin, do kem ftuar special, është nata viti 3, një duat rokite për mua. Ate pra... kam ftuar special, gjerastin taftoj me njerë është i madhërishmi, fort i nderuar shkeqësia ti, është i madhi, pra i pa rritëmi, e në praqe! E në praqe! Arjen! Qaj ka? Ajde mërë bestar tu, ajde këtu! Qa ka? Kam gjellur këtu mërë! Ke gjellur aty? Po, ja, ta të njëmojmë, ledi, jo, ta të njëmojmë. E shërë një më brace, pra. Një duar të gjitë për një më brace. Regulurën, Rion! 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 Si ndjeni në këto prak festa, shë Rion? Mire, Rion! Një kafe turke. Erion nuk ka kafe, Erion. Unë është vitiri, presë të më keshë bërë dhurat, nuk më ke bërë dhurat, Erion. Së më ke bërë dhurat? Po të kam bërë, mërë, Erion, të kam bërë. Të kam bërë ty dhe gjithë, ty të kam bërë vetëm, po hajë. Është e mrekullueshme, Erion Braqe më ka bërë dhurat, është e mrekullueshme. Është e mrekullueshme. Faleminderit, Erion. Erion. Erion, po, është bosh, Erion? Po pikërisht për këtë ta kam sill bosh që të vësh aty çfarë të duash ti. Është i paparashikueshëm. Ledi, është i paparashikueshëm, Erion Braqe. Po unë kam rastin të ftoj një njeri i cili... është fantastik, është i mrekullueshëm. Nuk ka të krahasuar, është interesant, po, është interesant, po, po. Ai është... Unë nuk ja di emrin, Ledi, si e ka emrin kënjëri, si e ka emrin? Ai del vetëm ke reklama digitalbi dhe thotu bot ju. Kaq, e ftoj pra mi njerë, është ai. O mërë, që bot, u mërë. O mërë, Mishte erdhe? Mishte gjeda. Si ndjesht nuk të prak festa, zoti polici? A ka mundësi mos me fillu me ato budali që tuja ti të shi? A, dhe mojë. Se o të mprit në runja në shpi, ka bo gjelin e në groshen, ja, shi ra radios direkt. Alo, gruje! O, gruje, ku është kamra, me që kamra? Kjo, të kjo. Gruje, jam Arjanin! Arjani! Mos bërtit, se. Unë, Arjani! Arjani në ruja, Arjani! Mos bërtit, se të dëgjon, mos bërtit, se. Arjani në ruja, Arjani!
Ariano, ma përshëndetit qik grun. Zonj. O, Ariano, mos a pull grun pra. Përshëndetit qik. Zonj, ja përshëndesim, ja përshëndim. Mylla, mos a gjo mo, vej fit me fjet atë. Po, po, vazhdojnë me njërë pa unë. U pona ta gjithë atë. Po. Ere. Po. Zoti Polic. Po. E dini kë keni për para? Po si nuk e dim, vla. A ka mund si shkoj qika nejse e kom fiksim? Po, po, po. I e i modh. Kom respektin maksimal për ty. Për këte vdes goca ime. Ej, është fantastik, e? Ej, ti e i signot kangen. Më ke bërë ma gjimi mane, o hupon e ti mi mane. Qa kjetë, qa kjetë për budala? A janë qani. Me zi e kom prit këtë dit. Ku jesh pat kasapi, ku jesh më sotikët? Ku jesh? Shpati! Ka mund t'i qkosh aty, zotrinëse? Shpati, shpati! Shpati! Anjani! Shpati! Shpati! Bravo, shpati! Shpati, bravo, shpati! Këtële t'je, së shpërte. Së shpërte. Anjani, që e në të këmë mirë, bro? Ti që ke budala fare me budala! O budala! Falë. O që shpat kasapi, më? Që që janë shpat kasapi, unë t'i e Artyla Toska. Shpat kasapi. Arjan Çani, unë nuk jam Artyla Toska, unë jam Gani Kasapi, e në thash mos biku shrimate. Ledio, është fantastike, Ledio. Vedon televizion unë për këto qëra, Ledio. Zbuloj emrin e personajit. Është Gani. Jo, Gani, më. Gani, me theks të gëja. Aha, shet. Këtë mërë, për. Jo, zoti Gani, unë e kisha për frëngjisht folësit, është Ganua Kasapë, është për frëngjisht folësit. Kërë folë, mërë. Unë jam frankofon, jam frankofon. Që jeti me? Frankofon. A puno me disë që tje? Se mërë për që thotë, mërë. Jo gramafon, jo gramafon. Frankofon. A, foli frëngjishti. Po, ti foli frëngjisht. Po, po. U bonë ti, foli frëngjishti. A ta pëj pytje? Po, po. E si i folët të shi frëngjisht, u bonë ti. Ma thuj që. Në frëngjisht i thonë të se të fue? Të se të fue. Ej, të se të fue! Një lutë. Ej, nruje! Arjani! Je, mjaftë lutëm, lutëm. Ruaj, zoti Polic. Je i groshen e ty se irda, ha. Një lutëm, mani që këtikën është zoti Arjon Braqë. Erjon Braqe! Ha, po. A ka mund si dali që ka nesër konfiksim? Po. Po vdes gruja ime për këtemër. Ej, ku e kam kamerën t'i foli që ajo t'je? Po, kjo. Nruje, Erjoni nruje, palitje nërjoni. Arjani. Ej, atë puthi qik për grun. Po, ik mërë zotri aty ullu, aty mërë zotri. Qa shu të puthi qik për grun? O, zotri ullu aty se ne të dy do shikë një prokurëri. O, bonë ti në që prokurëri në qenë. Ska problem. Arjan, për që janë këtë qëtuar, që më shtonë këtu në studio? Arjan, mos unë të verë, për që janë mos ke pyrë që pira me krikla tje? Ha? Ka pima la, s'ko pi. E i pirë tja, e i pire? Ha? Se si gomarë duke si budala, po budala! Me edhe mërgojnë se staj gjo me i puthje të esha budala! Erjon, qa problemi ka Erjon, të të puthi njerë Erjon? Arjan, që se do me të puthje, të puthi ty! Do me puthësh mua? Ja me las, du me të puthë ty, ty s'ka qef gruaj ime, ka qef atër. Arjan, ajo kafja ime turke, u bëha, s'u bëha? Mosu mërzit, Erjon, se po vjen njerë. Nga po e s'jelin, nga Turqia po e s'jelin? Ja, mos mërzi, kalujem i njerë. Ju lutem, të kalujem i njerë, pra, ka shumë rëndësishme. Vedëm se, unë kom i gjojër, jonë praqë. Po ta thot, Gani Kasapi. Te kjo zemër, zorë me hy njeri, jonë praqë. Ka është kisha. Po. Aja, nuk ka marrë dhur tu, ka marrë tu, se do qesë, do në tjerë performën time elektorale. Ora ma! Po të thot Gani Kasapi, Erjon Braqe. Me bo me hynë zemër, zorë se ke përdal ma nga kjo zemër. I ka që po ti me thonë. E bëllas, ka mo. Erjon, pra po thua, platforma elektorale. Pora ma! Po thot Gani Kasapi, se unë i gjokom. Me bo me dal nga zemër e Gani Kasapit. Zorë se ke për të fut mo Erjon Braqe në këtë zemër. Ka është kisha, s'foli mo. Oke, Erjon, po më thoje për Erjon. Nuk po marrë veshja për bëtu se unë duat të gratë. Porra na!
Me bo me dashtër, Jon Braçe. Me u fut te zemra Ganika Sapit, ti që sa po dole. Ty të të vizor, se mu do në vitë tërp me të fut. Mërë vesh. Baruat, baruat. Ka qisha. Po. Erion, po, me shtyrë. Erion. Aha. Dako, të lutem, zodi polis, lutem. Erion. Besama. Besama. O, zotri, a ka mundësi të flasë? A ka mundësi se unë po gjuj me buk e ne ti me gurë. Tërp të të vi. Erion, është të mërë. Unë me puthje, me buk. Erion, a i me buk ti me gurë, është të fashë. Të mërë shme, Erion, ledi. Erion, nuk kam ardhë. Skandaloze. Emisionin 5.722. A ka mundësi të cilëni ato atë që kam... Ju lutem, bukët se të shpjegoj Erionin, diçka, po Erion? Atere, falimderit. Erion, po. Atere, Erion. Po. Kjo është taksa... Po, të të njëmojnë qikë. Po. Kjo është taksa... Po, vazhdo. Që shqiptari paguan kësaj qeverie të korruptuar... Po. Kësaj qeverie që po e qonë këtë vënd në regres, total, dhe unë po temë, që kjo qeveri, po, ma e taksën. A da shumë i qika taksën, e? Po. A kësha pa i qika taksën. Pra do të toja, kjo qeveri, po, kjo qeveri që ka blokuar skafet dhe tani. Po, po, jo. Dhe tani, kjo qeveri që ka blokuar skafet, neve po na qonë në durës duke gjuajtur peshk me dinamit. Po. Dhe kjo është e të mërshme, po e qonë këtë vënd në regres total, dhe po thosha për ku e ke taksën? Taksën, ku është taksa? Taksa? A janë qanë në ngini taksën fyta e? Po ti e bastard, me e bastard. E mërti, i gjoka ka një kasapi, a janë qanë. Mësi e lujë se me zdej këtu që i pire foto më ne. Nuk ka ujë. Pak ujë ju lutem, pak ujë. Ujë më shtëpdijë, mërë. Po, pak ujë ju lutem, shpejt, nëziton, nëziton, ju lutem, është emisioni 5.772, si nëziton. Ujë më shtëpdijë, mërë. Po, ja. Hua! Si shte e nevojsh me kjo, po në nëjse gjaj që në ujë. Po, qarë taksa shmerë. Takse djallë njën pëtë. Ju lutem, është emisioni imi 8472, ju lutem, nuk mund bëhë këtë gjërën në emision tashi, ju lutem shumë. Ju lutem shumë, nuk mund vazhdoj emisioni, këtu tjetëri ha taksat e popullit, këtë cilë bugën e taksat e popullit. Ledjo, Arjan, nuk kam kuptuar që në këtë emision ti nuk e jafta drejtosh me emisionin. O në rruje, ja futi Arjanit. Ja futi. Erion, Ledjo, kjo është emisioni mi 8000, nuk e mbaj mund, Ledjo, jam shumë i nervozuar, Ledjo. Unë heqëtor nga kjo emision të shohim, zoti Braçe, si e drejton ti? Pa tjetër, pa tjetër. Drejton e ti emisionin, po. Të ndërruar të rishikues, kjo është emisioni imi parë. Kam ftuar tu në studio dy bastard. Naturisht, tu mund të pijen edhe bira me krikla. Por, pa unë vërko do prezentuar të ftuarit, në kraun tim të majtë është një me demek policë. Kurse në kraun tim të djathë është Arjan Çani me demek. Të shojmë, Erion, të shojmë se si... Ledjo, shikoj, fokusoj, Ledjo, fokusoj. Arjan, se misioni imi parë. Po. Atjere, kam përgatitur du të disa pyetje për ty. Po. Më të t'i bëj direkt? Po, pse jo, po. Sa ke rogën, Arjan Çani? Thuj, Arjan Çani, thuj e këto me shpurave! Nuk të regot roga. Arjan, të regoj rogën, Arjan, pëse druesh? Nuk të regot roga. Atjere në zirë sa leke në gjep, edhe ta shikoj qitë populli. Sa leke në gjep. Nuk kam kushe di se qarë, ja, këto. Nuk kam leke në gjep. Arjan, më vjen keq, po roga jote që nga turpi i rogave të botës. A mund të të bëj një loj? Po, është një loj shpejtësie. Poje. Se e kam përgatitur. Nruje, po i bëj Erioni Arjanit loj. Atë moshat ligat. Atere. Këto janë dy ngjyra.
Kur unë të nxjerr dorën përpara ti do thua është ngjyrë. Po, çfarë, çfarë? Atyre. Çfarë ngjyrë është kjo? Jeshile. E bardhë. Jeshile. E bardhë. Jeshile. E bardhë. Çfarë pi lopa? Qumësht. Simër, pi lopa qumësht, po lopa pi barmë. Po lopa pi barmë. Po lopa pi barmë që ti din bar aty. Po lopa pi barmë ja. Simër. Ja bëj, bëj aty, bëj aty, bëj aty tash. Çfarë bëj më madh? Po jam garip me këtë lojnë, jam garip, garip jam. Uj, bëj një lojnë. Zdo tri ganua. Ha, ganua. A mund të të bëjt e ty një lojnë? Po, jam rësë shë si problem. Atere, thuaj një herë firun. Firun. Thuaj dy herë firun. Firun, firun. Thuaj katër herë firun. Firun, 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 firun. Tre herë firun. Firun, firun, firun. Me qaj hanë supën? Me piru. Po si ma e supa me piru. Jo, supa nuk hatë me piru, supa pijet me piru. A ka mundësi, a ka mundësi se e bot në mseli. A ta drejtoj unë i qikat e mision. Dili qiknej, u bonet, di kam i qikat e time. Home si ka lutu bot ju gjitha të. Në roje, dhe i groshën se i maroj shpejt e misionin. Mor shet ligat, zjojën e kalomoj të shofin babë njerë. Ashtu. Tashi, a ka mundësi me të boj pytje, zëtë njerën? Po, më s'ka problem. A ke knu në herë një tate? Ha me qëmë qesh, a ke knu e bëja? Êshtë ëndra ime në sirtarë. Na thuj, na kno diçka nga kongët tuja, ha? Atëherë është diçka që unë kam kompozuar dikur, por... Ha, ha, po. Wajjajaja. Wa-cha-cha-cha-cha Wa-cha-cha-cha Wa-cha E morën beshë, e morën. Bravo, bravo. Në ruje ishte Erjon Braqe. Ta që i komë në i pytje për Arjani. Po. Arjano. Atë kisha të nëzjeri falë pa i zotin. Po, po, interesant. Ashtu, se më kam su një falëgjore, ti ndërkohë do menosh tre dëshira, e në unë do të regoj kur të plëcon të tre dëshira ty. Mëllë i sytë, hapi sytë, ka shishtë. Po, tashi. Tashi meno dëshirë në parë. Po, dua të jem djali më i bugur në botë. Djali më i bugur në botë. Mirë, Arjano, mere këte, shive herë pasire, mëllë i sytë, hapi sytë. Bravo. Meno dëshirë në dytë. Dua të blej një televizion timin që t'i shes emisionin tim këti televizionit tim. T'ja shes. Ma e këte, shive her prasere, hapi sytë, mëllë i sytë, hapi prapë sytë. Meno dëshirën e tretë Arjan Çani. Dua të bëme presidenti Republikës. Presidenti Republikës. Bogurike ishte një dëshirë shumë e mirë. Ashtu, Arjan Çani. Kur të plëconë? Ma thu do t'kur... Ta tregojnë kur të plëconë dëshirët. Kur t'bos vrima kashkan për të plëconë dëshirët. Muzikë se, po hikë unë, muzikë! Shkata lotë të bjullet e njërë, nuk bjullet e njërë. A, qitë njërë, a, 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 njërë,